i ftuari i ditës. Të ndruar dëgjues, jemi në rubrikën i ftuari i ditës. Sot do të ndjekim një intervistë me At Mihal Sanellari. Patër përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Përshëndetje dhe juve dhe faleminderit për mundin që erdhën në Korçë dhe për intervistën që po më bën. Do të flasim në fakt për disa nga problemet sociale që mundojnë shoqërinë shqiptare. Do të flasim për familjen, rolin e katekizmit që kryen në familje, divorcin dhe problemet e tjera. Duke nisur nga pyetja e parë, patër, si e konsideron kisha shenjtë familjen? Familja në drejtim të shkrimit të shenjtë është një nga institucionet më të vjetra. Që në momentin e parë të shfaqjes të Adamit dhe të Evës në parajsë, kemi krijimin e familjes së parë. Pasi Perëndia krijoi Adamin, tha që nuk është mirë për njeriu të jetë vetëm dhe le të krijojmë një shoqe për të. Dhe kështu Perëndia krijoi Evën prej Adamit. Pra familja jo vetëm është institucioni më i vjetër, por është dhe institucion i themeluar nga vetë Perëndia dhe kushtet për ekzistencën e kësaj qelize në botë kuptimin e krishterë janë burri dhe gruaja. Njeriu do të lërmijan tatin dhe të ëmën dhe do të bashkohet me gruan e tij dhe do të jenë të dy një mish vetëm të shkrimi shenjtë. Kështu, në rendin e krijimit, burri dhe gruaja tashmë nuk janë të huaj, por janë pjesë plotësuese të njëri tjetrit dhe të dy së bashku krijojnë një entitet të vetëm. Dhe ky entitet është familja. Pikë së pari duhet të themi dy fjalë për pozicionin që zë burri dhe gruaja brenda krijimit. Shkrimi i shenjtë tregon një lidhje të ngushtë midis burrit dhe gruas. Një origjinë e përbashkët nga e njëjti element unik. Ata janë e njëjta qenie dhe nuk janë të krijuar vetëm as dash të ndarë nga njëri tjetri, por janë një mish dhe e njëjta natyrë. Kështu njeriu bashkohet me gruan e tij për të qenë një esencë, një trup, e njëjtë natyrë, por dy persona të ndryshëm, ose dy mënyra të ndryshme të ekzistencës. Tashmë pra të qenurit një mish jep ikonën e plotësuar të qenies, ku burri me gruan përbëjnë një në dy. Prandaj ky mister është i madh sepse mbar në vetvete ikonën e Perëndisë dhe mënyrën e jetesës së brendshme të Shenjtëriadhës. Një bashkim i përsosur prej Perëndisë me një fuqi krijuese, duke shndruar familjen në njësi bashkë krijuese me vetë krijuesin. Shtohuni dhe shumohuni të shkrimi shenjtë dhe mbushni dhenë. Vetëm njeriu krijuar si mbas ikonës Perëndisë. Në procesin e lindjes, njeriu bëhet bashkëpunëtor dhe bashkë krijues me Perëndinë. As gruaja pa burrin dhe as burri pa gruan. Njeri është plotësimi i tjetrit. Perëndia pra bëhet i pari kurorvënës, siç e përshkruan Dhjata e Vjetër, sepse ai vetë çon gruan drejt burrit. Që në kohët e para kristiane martesa bekoi në kishë nga episkopi dhe Shën Ignati i Antiokisë shkruan: persona duhet bashkohen në martesë me njohjen e episkopit, që martesa të jetë sipas Perëndisë dhe jo sipas dëshirave. Në këtë perspektivë, në gjuhën e krishterë familja është quajtur ndryshe kisha e vogël, si një qelizë bazë dhe mjaft e rëndësishme. Ndërkohë që kisha si komunitet adhurues është trupi i madh, kreu i të cilit është Krishti, familja në esencën e saj është qeliza e këtij trupi. Dhe sa më të shëndosha dhe të plota të jenë këto qeliza, aq më i shëndetshëm është dhe trupi i kishës si komunitet adhurues. Kjo është për arsyeja pse kisha e bekon martesën, sepse në thelbin e saj është diçka shumë e rëndësishme. Dhe çdo gjë e tillë fillon me bekimin e Perëndisë, i cili është elementi lidhës dhe strukturor i të gjithë ngrehinës. Pak të element nga rehina do të ishte e brisht dhe ekspozuar dhe i rezicheve. Pater, sa i rëndësishëm është rritja dhe edukimi fëmijëve brenda familjes si pas këndve shtrimit ortodoks? Lindja e fëmijëve në kishën ortodoks ose pema e barku si që përdoret në termat e shërbesave kishtare, është potencialimi që muar për të bërë bashkërues me Perëndinë, siç e thamë më lartë. Në shërbesën e kurorës, kisha bekon lindje në fëmijëve si një dhuratë hyjnore dhe një privilegj. Por çdo privilegj pason dhe me një përgjegjësi. Në pikpamjen ortodokse, pavarësisht se ne mund të jemi prindrit që sjellim në jetë fëmijët, fëmijët janë thelb dhuratë Perëndisë dhe i takojnë atij. Një dhuratë e cila na është besuar për të arritur, për të edukuar dhe për ta bërë njëri të plot. Fëmijët janë plotësimi më i bukur i martesës. Psalmisti thotë që trashëgim nga Zoti dhe dhuratë prej tij është pema e barkut. Përgjegjësia e prindërve në edukimin e fëmijëve është shumë e madhe. Janë përgjegjës për para Perëndisë dhe për para njerëzve. Kur nuk duhen haruar fjalët e apostullit Pavlit, i cili thotë me edukim dhe mendim me Zotin. Besimi kristian është ushqimi më i mirë i rritjes. Dhe Shënjon Gojart i thotë se në edukim nuk ka vend për neglizhenca. Ata që do neglizhojnë në edukimin shpirtëror dhe në shpëtimin e fëmijëve të tyre janë përgjegjës në ditën e gjykimit. Prindrit vlejnë më shumë se sa 100 mësues. Lumturia e fëmijëve dhe shoqërisë është në duart të prindërve dhe veçanërisht të nënave. Rritje nuk nënkupton çdo të haj dhe çdo të vesh fëmia.
as se çfarë do studioje. Rriti do thot një edukim shpirtëror i plot. Fëmia si çdo njeri nuk është vetëm ekzistencë materiale, por është frymë dhe shpirt me destinacion jetën e përjetshme. Në kohën e sotme prindrit përpiqen të plotësojnë gjithçka fëmijëve të tyre, ushqimin, veshjen, energjetimin dhe padyshim që bëjnë mirë. Por nuk duhet haruar se fëmijët janë qenie psikosomatike, të cilët mbi të gjithë kanë nevojë të ushqehen edhe shpirtërisht. Nëse u sigurojmë fëmijëve gjithçka dhe neglizhojmë shpirtin e tyre, nuk ju se kemi siguruar realisht asgjë. Baza e edukatës është mësimi i Krishtit. Jesui është pedagogu më i madh dhe themeli i vërtetë i rritjes. Edukimi pa Krishtin është si një ndërtesë në rrërë ose si një bimë e lëmë pa ujë. Dhe si kështot apostull Pavli përsëri, asnjë nuk mund të vendosë një tjetër themel përveç atij themeli që është vënë dhe i cili është Jesu Krishti. Shpesh si prindër përpiqemi që të realizojmë tek fëmijët pritshmëritë tona dhe harrojmë se fëmijët janë qenie të vetme. Ato kanë nevojë të zhvillojnë personalitetin e tyre të pavarur, por gjithmonë të themeluar mbi vlerat e krishtera. Një fenomen tjetër i dëmshëm është fakti që ngulitim në kokë fëmijëve që në vogëli idenë për të qenë të suksesshëm, të parët, dhe duke u fokusuar vetëm tek kjo pjesë, ne harrojmë të mësojmë atyre që të jenë të dashur, të dhemshur, të jenë të thjeshtë, dhe më shumë se gjithçka tjetër të bëhen njerëz të vërtetë. Dhe nëse ne do të dështojmë në krijimin e njeriu të vërtetë, dia, suksesi, pushteti dhe gjithçka tjetër nuk do të kenë më vlerë. Dhe një diçka shumë e rëndësishme, fëmijët duhet mësojnë dhe ata se dhe ata janë antarë të familjes. Dhe si të tillë, në raport me moshën që kanë, dhe ata kanë përgjegjësi për familjen e tyre. Prindrit nuk mund të jenë shërbëtorë të fëmijës, sa ata janë kujdestarë dhe edukatorë të tij. Fëmia duhet mësojë të mos tërheqë gjithmonë ma dhe ba. Por të mësojë të shërbejë vetes dhe pse jo të ndihmojë prindërve apo vëllezërve dhe motrave më të vegjël, sepse jeta e vërtetë kur të rriten do t'i ngarkojë me përgjegjësinë, për të cilët ata duhet jenë të gatshëm që t'i marrin dhe t'i mbajnë. Por kjo gjë mësohet brenda familjes që në vogëli. Ndoshta Solomoni ka të drejtë kur thotë që rritja e fëmijëve kërkon pakreptësi. Madje fjalë për fjalë thotë kush i uron shkopin fëmijës e urren. Ka fjalën jo në tek haraura, por ka fjalën tek reptësia, shpeshherë dhe tek rregulli me të cilin fëmia duhet mësohet që i vogël. Por shpesh ne si prindër të gjithë bëjmë gabimin, sepse duke dashur të fitojmë zemrat e fëmijëve tanë, përpiqemi të plotësojmë atyre çdo tek apo dëshirë. Dhe kjo nuk ndihmon fëmijët të kuptojnë se jo gjithçka që ata dëshirojnë mund të jetë atyria. Të mësuarit e mosit dhe të jos tek fëmijët nuk është mungesë dashurie, por është dashurie vërtet dhe dashurie përgjegjshme. Nëse brenda familjes u plotësojmë çdo tek, kur ai fëmijë të përballet me shoqërinë dhe me refuzimet e saj, do të jetë i papërgatitur. Dhe kur i refuzohet ajo që ai mendon se i takon, kjo do t'i duket si një padrejtësi. Ndalesat që Zoti jep duke thënë mos këtë dhe mos atë nuk janë kufizime apo pengimi lirisë. Ato janë thjesht mbrojtëset e saj. Zoti na ndalon sepse ato janë të dëmshme për ne. Tabelat kufizuese të shpejtësisë në rrugë nuk pengojnë lirinë e shoferit. Ato janë për ta mbrojtur atë nga aksidentet e mundshme. Dhe asnjë prind nuk do të lejonte që fëmia e tij të loste me prizën, do të ndalonte. Dhe kjo nuk do përbënte dhunim të lirisë të fëmijës, sepse ajo lojë për fëmijën do të ishte e rrezikshme dhe do të rrezikonte vetë fëmijën. Kështu pra fëmijët duhet mësojnë që në moshë të vogël, që ka dhe gjëra që nuk mund t'i kenë apo nuk mund t'i bëjnë, sepse janë thjesht të dëmshme për ta. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme në mirëritjen e fëmijëve, është shembulli që prindrit japin tek fëmijët e tyre. Shënjë Irineu Episkopi i Ekaterinburgut thotë prindër mos të vektësoni njëri tjetrin, sepse kështu gryeni respektin e fëmijëve tuaj. Babai dhe nëna duhet të zotrohen nga ndjenja dashurie dhe respekti reciprok, dhe të sillen me delikatesë ndaj njëri tjetrit. Tregoni dashurinë tek fëmijët tuaj. Të rishni zemrat e fëmijëve tuaj pranë jush dhe krijoni marrëdhënie të sinqerta dhe të besueshme me ta. Për të gjitha këto arsye është shumë e rëndësishme që e gjithë familja të jetë së bashku. Të jetë përjetuese e jetës adhuruese të kishës. Lutja dhe përjetimi i besimit nga gjithë familja si njësi e vetme e bën familjen më të qëndrueshme. Eksperiencat e përbashkëta shpirtërore forcojnë lidhjen ndërmjet anëtarëve të familjes. Drita dhe hiri Perëndis janë ruajtësit dhe mbrojtësit më të mirë të familjes. Dhe e plotësojnë atë me dashuri, mirëkuptim, durim edhe me gjithçka tjetër. Në dritën e Krishtit, përgjegjësitë prindërore janë përgjegjësi përpara Perëndis. Për të lindur, rritur, krijuar dhe edukuar njerëz të vërtetë, të plotë dhe të lirë. Patë rrëmi pyetjen e radhës. Cilat janë disa nga shkaqjet që po shkatërrojnë sot familjet shqiptare, nisur kjo nga numri i lartë i divorceve që ka pushtuar vendin ton, sidomos mes çifteve të reja në vendin? Unë do të filloj përsëri me Shën Pavlin, ndoshta një nga pjesët më të bukura
në literaturën e krishterë është letra e Pavlit drejtuar Efesianëve, ku është një pjesë e apostullit që lexohet gjatë shërbesës së martesës. Ju burrat i doni gratë tuaja si kundër Krishtit dashuroi kishën, dhe ju gratë u bindeni burrave tuaj si Zotit. Ky është një varg i cili mbart thellësinë dhe thelbin e lidhjes martesore. Dashuri reciproke, bindje reciproke. Dhe diku tjetër, përsërishën Pavlit thotë, burri nuk ka pushtet mbi veten e vet, por gruaja. Dhe gruaja nuk ka pushtet mbi veten e vet, por burri. Po të shohim me vëmendje këto këshilla të Shën Pavlit, të cilat tregojnë qartë as vizionin e krishterë për martesën, kuptohet qartë se burri dhe gruaja shkrihen në një të vetme. As burri pa gruan dhe as gruaja pa burrin. Nuk ekziston më unë dhe ti, por vetëm ne. Të gjitha shndrohen të përbashkëta, nevojat, gëzimet, shqetësimet dhe gjithçka tjetër. Dhe nëse apostullit ju drejtohet krishterëve dhe ju thotë mbani bartë njëri tjetrit për martesën, kjo gjë duhet të vlejë dy herë. Burri dhe gruaja nuk janë dy të veçantë, por janë plotësimi njëri tjetrit. Të dy së bashku ata bëjnë një plotësi. Mish prej mishit tim dhe eshtër nga eshtrat e mia, tha Adhami për Evën. Keq kuptimi i disa personave që zgjedhin të martohen duke mbetur përsëri dy, unë dhe ti, mbetet gjithmonë problem, i cili në shumicën e rasteve cënon rënd dhe rrezikon lidhjen martesore. Një dashuri egocentrike që nuk orientohet në mënyrë reciproke ndaj tjetrit, ndaj bashkëshortit, është thjesht një egoizëm. Dhe Shën Pavli përsëri shkruan, dashuria i duron të gjitha, i pranon të gjitha, i mban të gjitha. Që do të thotë që martesa ka nevojë të ketë dashuri kur ka kokërcësi, nga pala tjetër, sepse është marrëdhënie dyshe, buzëqeshje në melankoli, durim ndaj të metave, tolerancë, thjeshtësi, mirësjellje. Dhe mbi të gjitha, thotë Shën Pavli, të keni në zemër dashurinë tuaj. Dhe pra që kohë sa jemi njerëz, kemi dhe defekte dhe të metat tona, dhe brenda martesës shfaqen dhe këto probleme, si mos marrveshje, grindje, por fuqia e vërtetë e martesës së krishterë është falja. Zëmëroni dhe mos mëkatoni, thotë Shkrimi i Shenjtë, dielli të mos perëndojë pa u pajtuar me njëri tjetrin. Pa faljen jo vetëm familja, por asnjë marrëdhënie njerëzore nuk mund të qëndrojë. Bashkëshortët duhet të mësojnë të falin njëri tjetrin dhe kjo është nuk është shenjë inferioriteti, nuk i zvogëlon as pak ata. Falja është shenjë maturie, pjekurie dhe përgjegjshmërie. Sepse dy shatrivan termik mund të jenë interesant në një park, por brenda një familje është diçka e rrezikshme. Zakonisht arsyet që parashtrojnë bashkëshortët dhe që kërkojnë të ndahen nga njëri tjetri të paktën me ato me aq informacion sa un kam dhe sa kam parë, janë më tepër se sa arsyet e vërteta janë justifikime. Pjesa më e madhe e divorceve kanë si arsye mospërputhjen e karaktereve. Nuk më kupton, nuk e njihja, ka këto probleme, gruaja nuk është për shtëpi, nuk është e zonja të bëj diçka, mbeti gjithë ditën në dyqaneve dhe gjërat të ndryshme si këto. Si përfundim, një familje më shumë e shkatruar, dy persona që vuajnë pasojat e divorcit dhe në fund fëmijët të cilët nuk janë fajtorë për asgjë. Prandaj lipset një mbrojtje ndaj keqkuptimeve dhe ndaj mospërputhjeve. Natyrisht të gjithë kemi ndryshimet tona. Mospërputhja e karaktereve nuk është një diçka e re. Të gjithë jemi të ndryshëm nga njëri tjetri dhe kemi karaktere të ndryshme. Por problemi i madh i divorceve vjen si pasojë e mungesës së përjetimit të vlerave shpirtërore, të cilat krijojnë një konfuzion tek njerëzit. Shpesh shohim që njerëzit janë të paqartë me veten e tyre në ato që duan. Dhe kjo padyshim ndikon drejt për drejt në çdo marrëdhënie njerëzore, por në mënyrë të veçantë tek martesa. Zhurmat e mëdha që vijnë tek ne nga të gjitha drejtimet e çorientojnë njeriu. Informacionat të shumta dhe të çfarëdorshme na bëjnë që ne të humbasim thelbin e jetës dhe të mbytemi brenda këtij kaosi. Dhe që njeriu të ruaj thellësinë dhe të mos mbytet dhe të humbas në këtë realitet, kërkohet një përjetim shpirtëror. Marrëdhënia me besimin dhe me Zotin janë vetëm një varkë e shpëtimi dhe i vetmi liman i sigurt në këtë det të trazuar. Zoti në Ungjill thotë, pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe i vetmi themel i sigurt, jo vetëm për martesën, por gjithçka, është këmbi besës i cili është Krishti. Martesa është një lidhje e shenjtë dhe është detyrë e bashkëshortëve ta vlerësojnë dhe trajtojnë atë si të tillë. Por është dhe diçka shumë e brishtë dhe kërkon vëmendje dhe kujdes maksimal për të dy partnerëve. Ruajtja e martesës kërkon vëmendje maksimale nga të gjitha gjërat dhe nga ato që në dukje janë të parëndësishme, sepse pakujdesitë të vogla mund të krijojnë tragjedi të mëdha. Indiferenca shpeshherë bëhet armiku kryesor i shkatrimit të një lidhje martesore. Dhe arma më e mirë për të mbrojtur dhe për ta mbrojtur martesën dhe solucioni i duhur për ta ruajtur atë të patronditur është lutja. Bashkëshortët duhet të mësojnë të luten së bashku për familjen, për fëmijët dhe për çdo gjë që mund të ndeshin. Dhe që martesa të jetë e shenjtë dhe e qëndrueshme ka nevojë për hirin dhe ndriçimin e shpirtit të shenjtë. Dhe pikërisht për këtë arsye Shën Pavli shkruan që ky mister është i madh dhe këtë gjë thotë e them pas Krishtit dhe pas kishës.
Pater, vijem me pyetjen e fundit për shkak të minutazhit. Sa e rëndësishëm është katekizmi tek të rinjtë para se të kurrizojnë në martesë? Si për zhomister të kishës dhe për martesën nevojitet një paraprgatitje konkrete. Martesa asnjë nuk është çështje e zakonshme rutinore, ajo nuk është detaj jetës, por në thelb martesa është gjithë jeta. Shpeshherë çiftet e reja mendojnë se në momentin kur shkojnë në kishë dhe finalizojnë lidhjen e tyre me kuror, këtu ka mbaruar gjithçka. Në fakt, atje është fillimi. Dhe padyshim të rinj duhet përgatiten për martesë dhe përgatitja më e mirë në këndvështrimin e këtij shtërë është përgatitja e njeriu me lutje. Fillimisht duhet përgatitim kushdo që mendon të martohet duhet filloj të përgatit veten e tij duke parë dhe duke mësuar ç'është martesa. Sa e rëndësishme është ajo. Dhe padyshim që katekizmi në martesë është një ndryshim shumë i madh për cilin do që shkon drejt altarit për të martuar, për të qenë i përgatitur. Shpesh njerëzit martohen pa njohur përgjegjësitë që duhet marrin. Nuk është thjesht ndashjetër me dikë tjetër. Dhe padyshim duhet parë se si kisha e orienton martesën për të qenë kjo e qëndrueshme. Shërbesat e kishës të gjitha kërkojnë paraprgatitje. Martesa është shërbes shumë e rëndësishme në është stacion në jetën e njeriu. Dhe për këtë arsye duhet ketë një paraprgatitje shumë të madhe, sepse pasojat që mund të krijohen nga një martesë e ndërtuar keq as që në fillim mund të jenë shumë të mëdha, jo për vetë çiftin që mund të divorcohet, por tash gjithmonë problemi i madh janë dhe fëmijët, të cilët zgjidhja që kisha në çdo problem i jep jetës shpirtërore është zgjidhja duke qenë në frymën e lutjes. Kështu duhet të zgjidhet martesa, kështu duhet të ecet në rrugën përpara se të shkojmë në martesë, të kërkojmë nga Zoti që na ndriçojë kush është personi, cila është mënyra më e mirë për të ndërtuar, dhe Zoti do t'ia ndriçojë për ta ruajtur martesën, dhe padyshim informacioni mbi martesën përpara se ajo të bëhet duhet të jetë nga të gjithë shumë i madh. Kushdo që shkon tek martesa duhet të jetë vetë i predispozuar të interesohet për të njohur atë që po bën. Sepse një hap i gabuar mund të jetë fatal dhe mund të jetë vonës. Patër, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit dhe ju dhe ju uroj gjithë të mirat. Të nderuar dëgjues, kemi përfunduar emisionin për sot, që ndroni me programin tonë vejm. Bashkë me dëgjofshëm. Ndoqët të ftuarin e ditës.